Dhomën me kathi, kejt blus me kathi. A e kathi? 10 sharafa i kam. A 10 sharafa. Sa keni qira në të? 250. 250. Shtrejt, po, po, shumë. Që ka të mujë s'kena pa. Nuk di Zoti qysh na ka nimu deri në qëtë vakt se ert jo faleminderit për juve. Bile na qep deri veç një fjalë me lu me ju. S'kemi ditë sa nëpër objekte të huja katastrofë na kon tre vena që 16 vjet. O, Po. ku në gjendje më të mjerueshme. Ku me ditë te ku kena qëndru na, krejt që ky popull janë çudit me neve, disa na o qëtu komunja, na gjetë gjone, na ja pagu. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Klinës, kemi ardhur me e vizitu një çift. Po shkojmë p'ja trokasim derën, po e shohim se si e kanë gjendjen, po e ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me i harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Si, a je mirë? Mirë. Qa po ban? Që Kena dalë me vizitu pak. A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Që, si je ti, qa po ban? Qysh e ki emnin? Urime Banusha. Urime Banusha. Banusha. A mundu me ime emën? Mirë se e keni ardhur. Mirë se të gjetëm, faleminderit. Përshëndetje. Si je? A je mirë? Si je, je, Qa po ban? je mirë, Si po kalon? Mirë, mirë. Ule, ule. Je mirë. A do le të qanej, në pula me bacën që të. Qysh je? Mirë, mirë. Kena dalë me vizitu pak. Qysh e ki emnin? Tafil Banusha. Qysh emnin? Tafil Banusha. Tafil Banushaj. Po. Sa vjet i ki Tafil? Ule, ule. 52. 52. Po. Veç e dy jeni këto, a? Veç në të, Fëmijë. miskina. Në Mirë s'keni. objekte të huja që shto. Aha. Do edhe ma keq që na kon, e shkeli keri dy herë këto, dy të herë, Kur të ka shkel ti keri? 30. Vjetë, na verës. Ku këtu në Klina? Jella jem ku të shkë të vllaut në katën, Aha. ka me, ka pas, më shkeli një herë, dishte mika, di gjaku më ka rrë, ka pen, ka Po, dy herë ka shkel po thua. Qysh Prej je? Prishtinë që shto. Mirë A është. komën ta ka vra, a? Komën me kathi, kejt blus me kathi. A e kathi? 10 Dhe sharafa i sharafa kam. në kam. A dhe shrafa. Që janë, po gicën e këtu ja kanë vegë. Ka kalu dhimta bile. Valla, po më ma leu, po Apo më krema, a? Me punu në s'po më i kërë që A ja. ke punu sa e ko mirë? Po, kum punu Qa po të neshe? rastë të glarivës, kum punu me, Apo? me gurë, kum punu, po tash Na. më s'po më i. Ja. Po. Dejtë, Fëmijë s'keni, a? ja s'kemi. Jo. Banesa është e juve këto. Ju, valla, i me qira Komunja, i. dhe se s'kemi ditë sa nëpër objekte të huja katastrofë na kon tre vena që 16 vjet. O, Po. ku në gjendje më të mjerueshme. Në tana, na ka nimu gjinja për këta, Po. me pa ajo vike keq, jo vike gjëna, edhe pa komunja me së shtimove, me tonë ka pak na ka nimu kjo banet, jo vike keq, na kanë respektu. Se s'po ngjana që gjatë ja veç për punë të mirën tona, që shto ty dhe kjo. E kem pas i dalë, mirë ba, po në e ke po tash. 4 vjet po më marr tash. Po. A jeni me qira këta? Paguni qira, a komuna e ka çu? Ja, da, Valla pa komu që 4 muaj që kem pagu, pasha edhe Sa keni qira këtu? 250. 250. Shtrejt, po, pasha. Që ka të mujë s'kena pa valla. A po merre naj ndihmë dika, naj social Valla, diçka? një sociali me atë kja, s'janë smut me sheqer, 100 Se euro. shumë bo, jem qelë varë, sa na ka nimu gjinja, pa komun, jam ka nimua mu për ditas për qesën, po ata një dësho që shka di gjo, lajme, mu në s'kom ditë për juve. Po. Veç zonë, unë që atë herë verë, pi që atë heshet, mos jem për datë me ju, as këtë gjë është në shkofshin. Po. Ko se vinë, mirë se vinë, ko se vinë, tash ti ka raste shumë. Ne. Po edhe na, ma të unë mo që tash a kom hek, Po. Dinget, o bën fizioterapi ka dy herë, o kam më më ka ka. Nuk di Zoti qysh na ka nimu deri në qëtë vakt se ert jo faleminderit për juve. Bile na qep deri veç një fjalë me lu me ju. Më kanë më fol. Ky smut, qotën mjek, do dy javë, një muj, që tash pak ja ka zgat, hala ka punë me mjek. Ilaçe ju të përdorë ta them. Që, i lopë, që, Qëtë mija që Berta. të tinë, shtrejta, aj. A ti e smut për sheqerit, a? Pi sheqerit, pi diabetit, pi ndyrë, këtin, po strat, po strat, milqi, anu, me hava, edhe mu. Të të smut. Ky kujdes për mu, sa u konë i dalën për du më thanë e kem pas. Po tash në atë ditë, kukusha kom mek me të smu të i radhë masët ja pu mirë. O, zoti që më ka një. A po ju ndihmon dikush, a jo? Të shku të si e që të në mbëllon, të ja pru në shpi këto, se ky i palevizshëm u konë Prishtinë 12 ditë kum najt. I palevizshëm. Në tretin kanë shkut sopën, këtë bashkë dytën e është palon vend. U gati i zoti që ka pështu, vimi para për një lisit da kontovi zoti ka pështu. Tonëve ju ka dhimt, si e pa një që ashtu se kish bo më pa ndru jetë, sa njeri i ndimi kanë dhonë, po ato krejt mas bana, krejt mas I dora, po keni me hangër me py, a jo? Vallaj të na një mund që shtu ka pak më një social. Kush për ndihmon? Që shtu po, thit vallaj që po ka me Edhe një social ka më shku, unë me diabet, i kujdeset një i smut për Sa merr sociale? 100. 100 euro. E, për çka e keni hallin më të madh? Çka keni nevojë më shumë? Vallaj na mo... Vesh një Tana, përpanis, jena në shpi diçka më strehu se Shpi, kësi një banet që shtu pse kjo huja këshajt senet e tyne janë, na vish të Që tesha çka bani për qira me pagu? Vallaj që katër muj s'kena pagu. Na, Na Po kanë komune, jo s'po kem, jo s'po kanë atje, jo kuku, jo në, më ma nshu banesën. Se i dojnë qërat e veta. Që sa vjetë jeni këto? 250 Vjetë na orë në këtë Keni dhjes. kohë më herët? Ma herët na konë që t'jetë stacioni të Ma herët i na kon edhe kon të ura, po deka i plaka i na, keq balli na kon edhe aty, edhe ko të stacionit Edhe aty me qira jeni konë, a? Vërshimet, e, mo, krejt, për toke, mo ata një, s'na një muna s'komunja, për mi emën të një ta dola fati, nuk me qetën mo, ato para as jam shku mo se u shlym. Po. Po, se 2023-ën. Po ku qa kem hek atje të sa të gjeni, ata jashtë po, o duke me këqyr atë edhe i na kun keq në gjoma kështu, e në tokë, Betan e ko, me shëtyre ko, ajo vesh Si në hasti shëtur, që të me nejt. Valla i kam fotografin të në telefon, bile larg shumë e kam të ta gjonë se nështë spret një, për shembull, se kam larg në për foto, ku, ku me, me ditë ku kena qëndru na, krejt që ky popull janë që ditë me neve, disa na o që tu komunja, na gjetë gjonën, na ja pagu, a rast urgjent ja gjetë, ja gjetëm të tri ja ditë, se s'patëm, se qita e pishpije, qëtë ky pishpije, vallaj, ato do të mi liru shtëpia të huja se jemja nuk kam. Edhe kjo e huja ka më marrë për një strehim na i na nëzor ball. Se nuk jam, jem të bo, mi më shqelë të më dalë ditë më myk dikon, se të jo, mani se bëhet mi jo, mani mos falë ime kështu. Më zë, Ta ka po unë është për dalë me esti, a jo? a? Vallaj ka pak me klapa se jo ma shumë mrena veç të mjeki. Na, a po unë është për dalë poshtë qytet, jo? Vallaj imam në zë, ka i herë rrallë Për fizioterapia ta e ke kryu, a ke më Veç shku, a jo? ky zogi Jo, ka, s'ko me shku ka jo. shumë. Vesh këtu në zë ka mos më ka kap hala që të në Që aty si kanë zhit hala, se Zoti më në na mundësi. pak. Po, që ta, më na Di shka më thonë, hala 4 vite kam i marrë, që atë në Prishtinë operacion atë. Janë 300 euro janë prej mërgimtarëve. Faleminderit shumë të jemi dhe për ti. Me unë me piju keni ble. Faleminderit shumë. E, inshallah, lajmërohet dikush e ju ndihmon me emër të Zotit. Inshallah. Faleminderit për juve, shumë. Zoti. A e dini një numër telefonit me na dhonë? Po, kjo Zoti rrut. Amin, tonë inshallah. A na një numër telefonit? Zoti ju rujt. Amin, tonë Po inshallah. Zoti më e ata që kanë ndihmuar ju. Se numër. A e Faleminderit. din për menç ajo? Tu. Ose që se e ta mëne? Hajde, 04 7. Ja, veç pak. Jepi edhe tonë, edhe temin e kemi. Dashur njerëz të mirë, ata që dojnë me ndihmu këtë familje, numri i telefonit është 045 927 239. Janë në qytetin e Klinës, rruga e gjimnazit përballë komunës. Tafili është 52 vjeçar, ka pas një fatkeqësi me thonë, një aksident, e ka shkel vetura. Edhe hala me gjykatë, Tash është në gjendje të rëndë, kanë të punu, tash nuk punon më. Përpos kësaj janë edhe me qira, paguajnë qira 250 euro, kanë 4 muaj që s'kan pagu qira. Që po shohim edhe tavolina është e mbushur me barna, kështu që ju ftoj edhe me familje që me ndihmu me sa të që keni mundësi. Edhe vetë, vëlla, edhe vetë, më nuk disha më thonë se jem lajtë me liqit, e më thonë një shëndet, shëndet e mirë nuk e kam ta. Të gënja pak gjendjen këtu që shetan, t'ja u afroj ushqimet edhe, deri këtu. Faleminderit për ju, Zoti ju rujt. Ju jeni. Në këtu. Që salloni tjetër qëtu. Të hujat krejt janë. Që dhoma qëtu. Ka më po, shtrajta, o, herë në si, herë dhe i social, të në. Ba, ba, na, të mija, të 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 janë.